Policia hungareze po krye një aksion vendimtar ndaj pronarëve të pangopur të ambienteve të hotelierisë, të cilët grabisin sistematikisht turistët duke u ngarkuar atyre porosim me çmime maramendse. Në një kafeni në qendër të Budapestit, kamarierët u kapën në flagrancë kur një turist gjerman nuk pranoi të paguante 210.000 forint, që i bie më shumë se 580 euro, edhe për këtë arsye u kërcnua. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Policia arrestoi edhe pronaren e lokalit dhe djalin e saj, të cilët do të dërgohen para gjykatës hetuese. Turisti tha se donte të pinte vetëm kafe, edhe kamarierët vazhdimisht sillnin pije që ai nuk i porosiste, dhe kur ai nuk pranoi të paguante, ata e kërcnuan se do të thërrisnin policinë. Ankesat ndaj furnizuesve të ushqimit që nuk hezitojnë të tërheqin turist mund të lexohen rregullisht në forumet turistike. Madje policia ka kohë që ka ndjekur lokalin e kontestuar. Të njëjtët pronar drejtojnë edhe dy lokale të tjera në Budapest, njëri prej të cilëve është në rrugën më të famshme Vaci, një shëtitore e njohur për turistët.